në para fund viteve 90. A bëhet fjalë. Lesë në dijenin time, një spast i pari që e ka vënë ka qenë i ati Ditmir Bushatit. I sekretari parë, ka ndru jetë, nuk e? Sul Bushati, Suleman Bushati. Në Shkodër ka qenë Sulë? Jo, në Lushi, ka qenë Kuks, ka qenë Shkodër, ka qenë Lushi. Pra, në kohën e që ka qenë sekretari parë, Lushi, ka qenë kjo Bilardo, nuk e zë është vonë, gjatë kohës ati, të kë kampi punëtorëve që qurë është, të këshpia pushimit në Divjen. Pas ka qenë që fli, po, me sa kuptoj? I kam thonë në 2018, të birit, t'i këshen njajtë shumë pak babës, dhe ishe shumë herë, më i kançëm dhe politikan më karizmatik. Po pse ja bëre këtë lloj le të themi? Sepse edhe pse përfaqësonte sistemin komunist, në memorjet e qytetarëve lushnjarë të asaj kohe, por nga që kam pyet më pas edhe në Kukës në Shkodër, ka qenë komunist liberal. Pra.